Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Sapo kemi dalë nga xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E xhemat i kapar, alhamdulillah. Allahu të na e pranojë vëllezër, Allahu të na mëshirojë. Allahu të na bekojë me mëshirë dhe rahmetin e tij. Tekrar dua ediyorum. Dhe Zotit i lutem edhe për gjithë ju. Allahu t'ju bekojë, Allahu t'ju mëshirojë inshallah. Dua et de yağmur kesilsin. Dhe qofshin në kujdesin e Zotit madh. Oğlum bak buradayım. Yok buraya değil, buraya geldik. Siç e shikoni dhe vetë, pra momenti që ka përfunduar namazi, është e pallogaritshme, edhe me haxhiun tonë, Xhevahir Shehun, Xheva Allahu të bekoftë, Allahu ta pranoftë, inshallah. A u knaqe, a u knaqe. Një lehtësim sa nuk thuhet në fjalë. Është mirësi, begati prej të madhit Zot. Ja po zoti marr. Gjithë mikët tonë robët tonë inshallah marr. Amin, amin. Zoti ta pranoftë dhe inshallah.